Një grup turistësh hungarez të cilët ishin nisur për të eksploruar bukuritë natyrore në juglindje të vendit kanë rrezikuar jetën e tyre në lumin Devol. Burime nga vendi i ngjarjes bëjnë me dije se turistët tentuan të kalonin lumin me makina afërsi të fshatit plovisht të Bilishtit, por për shkak të terrenit të vështirë dhe lumit të fryrë nga shirat, ata kanë ngecur në mes të tij. Me njëherë kanë lëshuar sinjalin SOS, i cili fillimisht është vënë nga banorët e zonës, të cilët kanë njoftuar forcat zjarfikse që kanë bërë të mundur më pas shpëtimin e turistëve. Katër prej të cilëve rrezikonin të rrëmbeshin nga rrjedha e lumit. Shefi zjarfikësve Sadi Kalili tregon të gjithë dinamikën e ngjarjes që u finalizua me shpëtimin e turistëve. Ishin disa tuaj që deshin të kalonin lumin nga ana matane e lumit. Mirpo rrjedha i mori rrjedha e lumit, vetëm mjeti i parë që rrezik. Po që shumë në rrezik, po ndërhyrja e shpejt, nga ndërhyrja e shpejt u bë mundur që të shpëtoheshin jeta e turistëve. Po lumi Devollit ka shumë rrezik në këtë rrethë, sidomos në kohën kur bie kur ka rreshje shiu. Gjendja e shpëtuarve është e mirë. Ne i nxorëm nga lumi dhe i mori ambulanca në spital. Mirë, pasi janë nxjerrë nga lumi, turistët janë dërguar në spitalin rajonal të Korçës dhe sipas burimeve nga bluzat e bardha, ata ndodhin në gjendje të mirë shëndetësore.